Mirëdita. Mashtrimet në monologun e të dielës të Edi Ramës janë bërë si prallat e Nastradinit. Sot ai kishte përzgjedhur të fliste për naftën dhe për të mashtruar qytetarët se bordi nuk ka asnjë lidhje me çmimet, ndërkohë që bordi i tij dje njoftoi rritjen e çmimit nga 203 lekë që kishte njoftuar më parë në 215 lekë pas një letre publike që i bënë përfaqësuesit e kompanive të naftës, duke dëshmuar se ai bord është në mbrojtje të kompanive dhe jo të qytetarëve. Sërish theksoj se themeli i, i çmimit stratosferik të naftës në Shqipëri qëndron në taksën qeveritare të Edi Ramës mbi naftën 1.1 euro. Ndaj dhe ulja e saj duhet të jetë kërkesë e mbarë qytetarëve shqiptarë. Edi Rama në monologun e tij foli për investimet e huaja për një konferencë me mijëra pjesëmarrës, në të cilat në të vërtetë janë dhe mungestarët e mëdhenj në Shqipëri. Unë duhet të informoj shqiptarët se gjatë këtyre 12 viteve, të vetmet investime të mëdha në Shqipëri kanë qenë investimet e kontraktuara që të gjitha nga Partia Demokratike. Ka qenë kaskada e Devollit, me të cilën Edi Rama u tall dhe e përqeshi disa herë përpara. Ka qenë gazsjellësi Transadriatik, i cili sot është më i çmuar se kurrë për mbarë Europën dhe siç dihet, në kontraktimin e tij, Shqipëria luajti një rol përcaktues. Ka qenë Shell, i cili investoi miliarda në Shqipëri, por për fat të keq nuk gjeti, nuk ka asnjë investitor të madh, në mënyrë absolute, asnjë investitor serioz që të ketë ardhë dhe vendosur investimet e tij në Shqipëri gjatë këtyre viteve, përkundrazi, kanë ik investitorë gjigantë që vetëm në gjirin e Lalzit planifikonin të investonin 1.5 miliard euro investime dhe shumë investitorë të tjerë. Rrugë që shemben që të gjitha u ndërtuan nga klientela e Edi Ramës sepse me e-Albania ai përjashton të huajt nga pjesëmarrja në tendera për arsye se koha që u përgjigjet e-Albania atyre është 38 ditë ndërkohë tenderat kanë përfunduar brenda 34 ditëve. Pra, Kemi të bëjmë me një cikël mashtrimesh së fundi Edi Rama deklaroi se do të fillojë dialogun. I damkosur dhe i diskredituar para shqiptarëve me dosjet Balluku dhe AKSHI-n që provuan se Edi Rama dhe Lubi Balluku janë hajdutët më kryesorë të fondeve publike të miliarda eurove që provuan se AKSHI është kompani e familjes tij, e Lindave të tij, e Ergys Agasit, tani i diskredituar para shqiptarëve, por jo më pak para komunitetit ndërkombëtar, do fillojë fushatën e mashtrimeve dhe të gënjeshtrave me mediat e tij të kontrolluara dhe me anëtarësinë militante të Partisë Socialiste. Në këtë rast u bëj thirrje qytetarëve t'i gjuajnë me vezë dhe domate përfaqësuesit e organizatës kriminale të kryesuar nga Edi Rama, të cilët së fundi vendosën të përdoren mandatet e krimit për të mbrojtur vjedhjet e Lubi Ballukut dhe Edi Ramës. Mos u jipni asnjë vlerësim tjetër përveç se vezë dhe domate në drejtim tyre kudo që t'i shihni në rrugë, në sheshet, në sallat e Shqipërisë.